Mira do të ishte që për president të propozohet dhe të zgjidhet një zotëri ose një zonjë që në thelë përfaqëson atë që përfaqëson ose duhet përfaqësoj presidenti i Republikës së Shqipërisë, unitetin kombëtar. Por duke qenë se me këtë proces po merret vetë Skënderbeu i zonjës Spiro Pali, dyshoj se mund të ketë diskutime apo toleranca apo përzgjedhje të shëndosha për jo thjesht për politikën aktuale apo për situatën politike, por edhe për të mirën e Shqipërisë. Në gjykimin tim, Zoti Rama do të bëja të zakonshmen e tij, edhe të lovit e tij tashmë shumë qesharake, është mësuar dhe popullu, dhe në fund do e mëroj atë që ai që i bindet më shumë dhe ka më të kapë. Po, besoj që Komisioni i Rithemelimit nga ana tjetër, si organi që drejton aktualisht Partinë Demokratike të paktën deri në zhvillimet në Kuvendin e 30 prillit, do të bëjë përpjekjet e tij në këtë proces për sa i përket presidentit të Republikës. Ju jeni antar i Komisionit të Rithemelimit. Është kjo si çështje në qendër të vëmendjes gjithsesi dhe për sa i përket qoftë edhe propozimeve të caktuara, sigurisht nuk presi të thoni se për çfarë emrash është folur nëse kjo ka ndodhur, por po them si proces në vetvete. Komisioni i rithemelimit, i mandatuar nga Kuvendi për të, jo thjesht për të riorganizuar, por dhe për të drejtuar partinë deri në zgjedhjen e strukturave të reja drejtuese të partisë, ka në vëzhgim të gjithë aktivitetin politik në Shqipëri, pa diskutim. Por kuptohet që opozita Partia Demokratike do të biçmos që të ushtrojë presionin e saj parlamentar, ligjor, publik, mbi përzgjedhjen e një kandidati apo një presidenti sa më unifikues dhe sa më pozitiv në drejtim të shtetit shqiptar. Por që se çfarë do të ndodhi, besoj do t'ja lëm ditëve në vazhdim edhe mendoj se do kemi dhe surpriza në lidhje me këtë diskutim.